Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Durrës, Kontiana Kuçi, ka denoncuar situatën e COVID-19 në qytet, që për këtë forcë politike është jashtë kontrollit. Ndërsa vetë spitali është shndruar në një vatër infeksioni, duke nënvizuar se ka mungesë tamponësh dhe personeli mjekësor dhe infermieror, si në Spitalin Rajonal të Durrësit, edhe në qendrat e shërbimit shëndetësor. Spitali i Durrësit i pushtuar nga COVID-19. Spitali Rajonal i Durrësit është kthyer në vatër infektimi i COVID-19. Ky spital gjendet sot në kushte teje të vështira për shërbimet shëndetësore, ashtu edhe në rrezikun që përbën për shëndetin e personelit mjekësor, pacientëve dhe ato publik. Situata në menaxhimin e pandemisë në mbar vendin, sikurse në Spitalin Rajonal të Durrësit, ka dalë jashtë kontrollit. Urgjenca e spitalit është në kushte teje të vështira. Ka vetëm 4 infermierë dhe 3 mjek kirurg. Është mbyllur salla e planifikimit. Stafi mjekësor është urdhëruar të punojë në urgjencë pasi një pjesë e madhe e personelit mjekësor është në karantinë. Pediatria po vuan nga mungesa e mjekëve. Janë vetëm 6 mjekë që përballojnë fluksin e vizitave dhe nuk mjaftojnë për të mbuluar urgjencën. Shëndetësia në Durrës dhe në mbar vendin është në rënje të lirë. Kjo dëshmon korrupsionin dhe papërgjegjshmërinë e qeverisë. Deklaroi drejtuesja e Lëvizjes Socialiste për Integrim në qytetin bregdetar, duke cilësuar të dështuar qeverinë që ka rrezikuar rëndë shëndetin publik, ndaj për këtë arsye duhet të largohet menjëherë. Edhe për neonatin, pediatrët që presin foshnjat janë vetëm 2. Gjithashtu, personeli infermieror është i pamjaftueshëm, duke i privuar kështu shërbimin e duhur shëndetësor foshnjave dhe fëmijëve. Ndërkohë që nuk ka mjek dhe infermier, qeveria shpenzoi miliona për restaurimin e fasadave të pediatrisë. Fasada është bilanci i kësaj qeverie të dështuar. Fasada ka, por nuk ka profesionist. Shtoni stafin mjekësor dhe infermerior dhe mjaft me propaganda elektorale. Mbroni bluzat e barda, heron të heshtur të këtij vendi. Merrni masa urgjente për menaxhimin e pandemisë dhe funksionimin e Spitalit Rajonal të Durrësit. Shtoni stafin mjekësor. Shëndeti publik është në rrezik. Mos abuzoni me qindra milion euro tendera dhe PPP për oligarkët tuaj, por investoni në teste, mjete mbrojtëse, pajisje mjekësore dhe në shërbime shëndetësore. Mos i zhvasni edhe më shumë banorët e Durrësit dhe mbar shqiptarët në ditët e tyre më të vështira. Koha juaj ka mbaruar. Largimi i sektit të rilindjes është i sigurt. Por mos u largoni duke bërë më shumë dëm dhe shkatërim për njerëzit dhe familjet e thjeshta. Durrësi do t'ju ndërshkojë në 25 prill. Shqipëria do t'ju largojë për gjithmonë.